Unë qënë Dorina Bala, jem në klas të 5. Emilia Sëdushi, vem në klas të 7. Qënë Samuel Ademi, jem në klasën e 5. Laptopi me kanë ndihmuar shumë mësime, që gjërësht nuk i këptoj, ti hap aty dhe të marrë informacione. Laptopi me kanë ndihmuar për mësimet në shkollë dhe për provime dhe për shumë gjëra. Laptopi në shkollë me kanë ndihmuar me mësuse që ta shpjegon mësimin, për informacionin. Në konën karantine se kisha shumë vështirë që të mësoja, sepse nuk kishe kush të më ndihmonte dhe kur mora laptopin pastaj diçka që nuk e kuptoja e hapja te laptopi. Kohën e karantinës nuk e kam pas aq mirë sa u shpjegoja dhe mësoja kaq shumë. Në kohën e karantinës e kam pas të vështirë në mësim. Si e fare? Së zgjeja informacionet dhe s'kishën telefon, për tani që morë laptopi është ndryshe, hyrë në mësim. E mëson mësimi që ke, mëson informacionet që duhet t'i lezosh, t'i shkruash dhe t'i jaqësh mësuse. Mësusi është e kënaqur se thotë të ka mësuar më mirë Samuela, se në të kohën e pandemijës nuk u kishim as laptopin as telefonit. Tash jam më e kënaqur që të mësoj ki laptopi. Unë shpesh përdor programin School Me, se më kanë ndihmuar për çdo gjë që unë kam pasur në shkollë. Ato që kam bërë në School Me, kam bërë dhe në shkollë. Edhe nuk e kam vështirë ku bëj provime. Dhe ku i ke shkollë, mësuesja më pyet për diçka dhe unë ja them. Dhe thotë Dorina, je bërë më mirë me mësime. Më ngrihesh më shpesh në mësim. Ato që të pyes unë, më ti ngrihesh dhe më thua. Mësuesja thotë që Dorina ka arritë aty ku duhet, edhe unë jam shumë e kënaqur që vajza ka fillu për mësimet. Unë të laptopi përdo skullmi në cilë është një program që më ndihmon shumë për mësimin dhe provimit që unë kam. Kam pas një rast, ishte një detyrë shumë e vështirë, kurse tjerë nuk e kishin bërë. Susa bravo Ilera, tha të lumë, që ke e që ke vazhduar shumë a shumë. Susa thot ka ndryshuar shumë. Këtë vit thot që më ndryshë, është më mirë. Jam shumë e kënaqur. E kam mësuar shumë nga laptopi. E në thamë së si a përni këto informacione. Po asti si kishte gjithë, unë e kisha gjithë, wow, sa si ke gjithë i Samuele. Unë më ka dhe në shoqatë të thashtë dhe kam mësuar shumë nga laptopin së si e parë se të fillon të shkolla. Së si a më tha, bravo Samuele, sot e ke notën 10 sa të kregjistri.